Përshëndetje mirësirë së bashku, vijmë në transmetimin e drejtë për drejtë këtu në Report Televizion me hapësirën e fleshit informativ të orës 10, ndajmë së pari ngjarjet kryesore. Pranvere pa zakon të shënohet këtë vit, teksa dëbora prej dy ditësh nuk po ndalet në Korçë dhe Dibër. Edhe në 24 orët e fundit rreshjet e dëborës kanë ulur ndjeshëm temperaturë deri në minus 1 gradë Celsius. Këtë të mërkur në Hak, po zhvillohet seansa e tretë e gjyqit për ish liderët e UÇK-s. Edhe sot fjala është për mbrojtjen, këtë herë të ish kryeparlamentarit Jakup Krasniqi. Ditën e djeshme Hashim Thaçi tha se ky do të jetë rrugëtimi drejt të vërtetës dhe drejtësisë. Mëngjesin e kësaj të mërkurë, kryeministri Edi Rama ka nisur me fëmijët dhe aktivitetet e tyre sportive në shkolla. Me shkollat e reja dhe ambientet sportive të krijuara në këto institucione, Rama thotë se janë përfshirë 10.000 fëmijë në sportet ndryshme dhe janë krijuar 700 skuadra. Ambasadorja Yuri Kim i tha zërit Amerikës se shqiptarët nuk duhet votojnë personat e shpallur non grata. Sipas Kim, ata nuk mund të jenë përfaqësuesit e shqiptarëve pasi i vënë zjarrin vendit dhe shkaktojnë kaos. Fenomeni i killerave mediatik duhet të marrë fund në Rrugë Ligjore. Gazetari dhe botuesi Carlo Bolino dorëzoi dijen në gjykatën e Tiranës pa dinë ndaj një medie online e cila e bullizon me shkrime dhe shpifje e ofendime prej 7 vitesh. Në Lezhë janë konfliktuar dy vëllezër për shkak të një ngatresë të kufirit të tokës që zotrojnë. Fillimisht janë konfliktuar me fjalë dhe më pas me grushte e përpasoi njëri prej tyre ka përfunduar në spital. Ishë presidenti Amerikan Donald Trump pas seancës gjysore ka folur për mbështetësit e tij nga rezidenca në Mar-a-Lago. Ai deklaroi pafajshëm dhe deri në seancën e radhës në fillim ditorit betohet se do të luftoj kundër akuzave me të cilat po përballet.